Un kam folur për garën dhe gara në bindjen time nuk është garë, është garë me fitues paracaktuar. E kam denoncuar 10 herë. Shqetësimi im e di ku qëndron. Shikoj platformat e tyre ngarë dhe i ndjek secilin prej kandidatëve sa herë mundem. Sot kam gjuar dhe kandidatin Basha, i cili e shpreh rrezikun e ndarjes Partisë Demokratike në takimet me demokratët, por nuk flet asgjë për bashkimin e zgjatjes. Si mundesh pas 8 vitesh opozit dhe 4 tjera të presupozuara, sepse mund ta çojë zotëria mandatin deri në fund. Si mundesh mos flasësh për bashkimin e demokratëve? Ata njerëzit që nuk mendojnë si ty dhe janë politik dhe do vazhdojnë të jenë politik edhe nëse i mbyllet dera e Partisë Demokratike, për këtë ju siguroj. Të gjithë kundërshtarët, njerëzit që kanë mendim ndryshe me zotin Basha. Do ky zotëri të fitojë apo jo? Pa të gjithë demokratët brenda, pa rregulla të qarta loje, çka do të thotë një statut i mirë dhe i cili të zbatohet dhe të krijojë besim te strukturat e partisë. Pa këtë lloj frymën e kolegialitetit, sepse ju thash se kishim 11 muaj pa mbledhur kryesin. Pra, a ka mundësi kjo forcë politike të funksionojë dhe ta marrin të gjithë seriozisht, mos ketë parti paralele ku i merr vendimet në darkë dhe ne mësojmë çadër se çfarë do ndodhi? Se kjo nuk mund ndodhi.